Në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak Durrës, një nga pikat e rendit të ditës që kaloi për miratim, ishte harta e përgjithshme e plazheve publike dhe private për këtë sezon veror. Dy këshilltarët e djathtë Ardian Muka dhe Elvira Shemsi, pavarësisht se ishin dakord me ndarjen e hapësirës së Rërës, përgjatë gjithë vijës mbretërore të Durrësit, bën dy propozime konkrete lidhur me plazhet publike për qytetarët, por dhe hapësirat që mund të rezervohen pensionistëve. Vija e parë të parcelizohet kundrejt sipërfaqeve dhe bizneseve, dhe të ketë mundësi të gjithë vijës ujë në presën fund orë, pra pas të termar biznesi, të ketë mundësi edhe plazhet publike. Pra mos kemi parcelizuar, si që është tani në parcela, në cilë dhe është fundarë, në parcelë dhe në plazhet e ujë, në Apollonia, në Liria, por të jetë gjatë gjithë vijës për vegetarë në pjesën fundore. Këta janë në mosh që nuk mund shkojnë, për të të kemi vijë për vegetarë dhe gjatë të gjërë, por nuk mund shkojnë që lartë qytetit për shkak të moshës që kanë. Që brënda plazheve qytetit duhet pa tjetër të lejë plazhet publike së mosh për të moshën që nuk merë do matinën me shku në për plazheve tjera. Procesi i rindërtimit vazhdon të përbëj pjesën më të madhe të pikave të rendit të ditës, që Bashkia Durrës u propozon këshilltarëve për miratim. Dhe këtë herë nuk ishte si të ndodhte ndryshe, sepse plot 8 pika lidheshin me këtë proces. Kryetari i grupit të këshilltarëve të koalicionit Bashkëfitojmë, Dritan Burgia, ndërsa nënvizoi faktin se shumë prej kërkesave për informacion nuk kanë marrë përgjigje dhe pse kanë kaluar rreth 2 muaj, u ndal tek ato që ai konsideron si raste abuzive me këtë proces. Është një familje në Suf që me datë 5.2.2020, 3 muaj pas tërmetit, me certifikat familjare përbëhet familje me 2 persona. Me datë 25.9 jam me vërtetime të quara nga njësia administrative të, dhe 25.9.2023, kjo e njëta familje përbëhet me 4 persona, dhe me 7.9.2023 e njëta familje me 6 persona. Emi ke pika 4, ku këto persona të përton duke e rritë numërin e banorëve, përfitojnë të qka më shumë që rajtimi nga procesin e rëndimi. E shëtësimi një nuk është që këto banorë përfitojnë. Ta përfitojnë, sepse është dhe të tyre. Shëtësimi im është se ne jetojmë në një qytet shumë vogël. Ja, një fëmi të shumë me njëri tjetër, një fëmi të qitë me njëri tjetër, dhe nga vim nga institucionet bankare dhe tonë që po vinë njerës, po kërkojnë për 5.000 euro, sepse kanë halë duhet pakujnë se zdo në dhe që të përfitojnë një vëmë shumë. Në fund të mbledhjes, këshilltarët u njohën me 2 raporte, njëri lidhej me sezonin turistik 2023 dhe tjetri me punën e Këshillit Bashkiak përgjatë vitit të kaluar.